Për lidhje të suksesshme, sekretin, pikat kryesore, njëkohësisht për sfidat që kalojnë, çifti sa na tregun për një sfidë që mbasi është dashur me ndru shtetin totalisht, mirë po, kanë rreziku për njëri tjetrin dhe tash s'ka pse i kanë lëndër më. Po, në sfari kështu t'jemi këtu jemi duke biseduar për lidhjet heteroseksuale edhe jo ato të gjinis njëjtë që janë... Po, flasim po, për lidhjet të dashur... Po, të dyja të janë thelbësisht të ndryshme. Tani për këto heteroseksuale, do me thonë buri gruja, sfari duhet me pas bazën për të cilit anisemi që jemi të ndryshëm. Do me thonë, për nga natyra, jemi të ndryshëm dhe kemi nevoja të ndryshme. Duke pasur këtë parasysh, atëherë edhe njeri mashkulli ka nevoj për me mësu, do me thonë, cilat janë dalimet me femrën edhe ose gruan këtë rast edhe anasjeltas. Njëra që një që kam mësuar nga një shok këto shumë vjetë për para më ka thonë dy janë kryesore. Anglisht i thojnë affection, shqip, përkthim shqip. Afeksioni, edhe në shqip paka shumë kështu e thojmë, afeksion, tërheqje. Tërheqje me butësi, kështu ka me kadëll, me kështu. Dhe me thonë affection, na shpesh harrojmë mashkujt se do me thonë gratë tona, ose burat harrojmë se gratë tona a kanë nevoj tonë kohën për këtë me ushqy këtë lojt egos. Për gdhelja në atë, po, pe kuptoj qysh po e thunë. Të njëjtën kohë, na mashkujt kemi nevoj për një respekt shtumë, dhe me thonë respekt and affection, dhe me thonë na mashkujt me respekt, presim gjithmonë me qenë të respektum, dheri sa gratë ma shumë ka nevoj. Për shumë, neve mashkujve shpesh na duket jo racionale me na thonë gjithdo dhe dikush mirë për trejnë kërë fistarë, ose me vledë lullë, pa kur farë asyje, ose për shambull, këto sene neve moshkëve do këtë që jena pak ma... Si bojnë për shtypje, për shambull, se neve femnav komplimentet. Po, jenë të dheqen ma shumë me racio e ma pak me emocione. Kështu flasë për vetën, nuk do me thone për gjithësumi. Tash, për sukse... Një tjetër që ka duhet me pos, kër vjen punat e lidhjet, parasysh është se duhet me sharu një tjetër që ne do të ndryshojmë gjatë kohës. Dhe me thonë, marim informata, mësojmë, sfidojmë me eksperienca, treja, njëri u ndranë. Dhe me thonë, duhet me qenë, duhet me përshtatë na vetë, këtu në ndryshimeve po dhe partneri. Edhe qesi kryesor, është komunikimi. Që mos të jemi kështu të paragjykojmë, edhe kajher edhe të këto anglisht i thonë unconscious bias, dhe me thonë me qenë me bodi sa para gjukime do shtë edhe pa vedbije. Pra komunikimi është qels, edhe me ndigju njëri tjetërin gjithmonë me ishiqu ato pozitive, me mënu ato negative me i supres, me mësu për njëri tjetët, për eksperiencave njëri tjetët, me kalu shumë të kohë, me i pranu diferencat se si jemi të gjithë njëjtë, pastaj me bo plan e zbashku, me konë bështetës njëri tjetët kur kemi nevoj. Këto janë disa, sepse shumë shkurtimisht duhet me përfundu përshka këse kemi edhe telefonatat e tjera pastaj. Po, kash, po, vetëm me ndonë në juve disa eksperiencat. Shumë interesante, kemi me diskutu edhe për këtë tem tash në studio, shumë falimderit edhe njëherë. Kalofshin e... E përbëjmë të disa tipare në një lidhje, që tha femrat, me atë sa kuptova, ka nevoj për gdhelje.